Një në dy persona është me diabet, por nuk e di që e ka këtë sëmundje. Të dhënat e raportohen nga mjekët specialist, por më alarmant është fakti që diabeti po prek të rinj dhe të miturit. Në ditën botërore kundër kësaj sëmundje, endokrinologët u bën apel prindërve dhe institucioneve shëndetësore të depistojnë fëmijët. Keq ushqyerja dhe mbipesha janë shkaktarët kryesor të shfaqjes së diabetit, por dhe hipertensionit tek të vegjlit. Në qoftë se janë të diamosur, në qoftë se fëmijët kanë prindër me diabet, detyrimisht duhet bëjnë të paktën një herë në vit një analizë shëqeri. Dhe faktorët e jashtëm janë dy kryesorët. E para është ushqyerja jo e shëndetshme dhe e dyta është mungesa e veprimtarisë fizike. 6% e popullsisë shqiptare vuan nga diabeti. Gjatë depistimeve që u kryen këtë të hënë, kishte persona që sot e mësuan që rrezikohen nga diabeti apo të tjerë që kontrolloheshin sistematikisht. Jo, se kam bërë. Herë e parë që e bëni? Herë e parë. Si u doli? Po ishte në 90 nga mas buke. Ishte pak e lartë? Ajo gosa më rekomandon, më tha që është pak e lartë. Po pse nuk e keni bërë këtë kontroll më përpara? Po s'kam dier gjë. Frika. Pse? Po kam se kam një motor diabetike dhe në radh parë është kjo influencon në familjen, kështu dhe i bie mbrapa. Të kujdesin e vet, të mos stresohesh, të lëvizës sa më shumë, edhe ke ushimi. Krahas ilaçeve të diabetit që një pjesë janë me rimbursim, mjekët endokrinolog kërkojnë që Ministria e Shëndetësisë të kompensojë edhe fishat e matjes së sheqerit në gjak. 50 lekë të rinj kushton një fish dhe një të smuri me diabet i duhen së paku 4 të tilla në ditë ose thënë ndryshe 200 lekë të rinj. Jo të gjithë kanë mundësi që ti marrin këto fishat i bëjnë, prandaj që domosdoshmëri. Po nuk bëm ekzaminimin e gjakut, po nuk pam si e kemi shefrin e sheqerit në gjak, kot që mjekon diabetin, pse po mjekon? Nëse nuk mbahet nën kontroll, diabeti shkakton një seri sëmundjesh, hipertension, probleme kardiake dhe të tjera.